Deputetja e Partisë Socialiste, Mimoza Hafizi, ishte e ftuar e radhës në emisionin Forum në TV1 Channel. Gjatë bisedës në studio, deputetja e qarkut të Shkodrës u ndal tek situata politike në vend, zgjedhjet e 21 qershorit dhe investimet që qeveria ka premtuar për qarkun që ajo përfaqëson. Ajo vlerësoi reformat e marra deri më tani, ndërsa foli me nota pozitive për bashkëpunimin frytëdhënës me ala të televizisë socialiste për integrim. Dhe shqiptarët janë përgjithsisht janë njerëz shumë kurioz për nga natyra dhe ata realitetin nuk e shohin vetëm përmes televizorit, as vetëm përmes teatrit politik që ofrohet. Vazhdimisht por e shohin edhe në përditë, në jetën e përditshme, e shohin edhe te policia e zakonshëm i rrugës. Edhe besoj se ky mesazh i afërt, ky mesazh është pozitiv. Ky është mesazhi i një shteti që po ngrihet, një shteti që ishte i rënuar dhe po ngrihet. Zonja Keti Vazhdari është një zonjë me shumë eksperiencë në menaxhim, është një zonjë shumë energjike, ka njohje 100% për Shkodrën, sepse është ambienti ku ajo është lindur, është rritur, ka jetuar dhe ka zhvilluar gjithë aktivitetin e jetës së saj. Dhe për këtë pyetje, përgjigja ime është krejt e sigurt që zonja Keti Vazhdari është ka të gjitha cilësitë për njohjen, si ishte pyetja, për kohën e nevojshme, aftësitë dhe kohën e duhur. Aftësitë dhe njohjen e duhur e ka 100% zonja Keti Vazhdari. Dhe këto janë pikat e saj më të forta në konkurrencën për. Tash është bërë zyrtare emri i. Jo, nuk është bërë zyrtare, por është një nga kandidaturat më të pëlqyera. Me potenciale dhe të pëlqyera. Më pëlqyera, edhe prej meja sigurisht. Deputetja e Shkodrës beson se zgjedhjet e 21 qershorit do të jenë një provë mirë e besimit dhe mbështetjes që qytetarët kanë tek qeveria e majtë.